po momentalisht nuk po më pëlqen kjo pjesa, është me mbeturina, e gjithë pjesa do thotë është me mbeturina, po ashtu edhe rrugët kryesore, nuk është që s'ka mbeturina. Qëtë pjesën ka qenë Dorentina që në ka incizu fshatin, ka thonë mbeturina. A kini mesazh për to? Çka është krushe? Hajde. E, thuje se zonë jushë, se zonë shka është, thuje vogël je ti, mi ka zu krushës madhe për pune, për kulturë, për pastërti. Se krusha madhe është Amerika vogël. Njerëz ti ka me shekuj që 300 vjetë punëtuar bujara. Faleminderit. E ti e vogël marrë mi ka zu në krushë gjithëve qysh punohet e shka o pune. Ah. Hajde ditën e mirë. E që islami e këtirë me bastun me duar, po nuk e ti një pisje në gjendje. Po Jam sham. la borë. Po, Që? e, leshqe. Që sa Eh, mara pastra. kumara i vogël, mara Aja, aja, aja ki po poshtë. A, Që që ka rregullon Andrea, a, film e ka po. E, bia, bia. Se tash na ka ardhur edhe Agoni, zakonisht çka ka në mërgim, se cili thuja krushën ka të gronë familjar, ky ka bobën, tjetë që ka rrit mashallah, vetë familje vogël që u rrit edhe ky. Agon mirë se ke ardhur. Mirë u gjetë, Ku do për krushe? respekt për punën që bëni, Allahu ju koftë, puna marë ju koftë. E tash Agoni të mirë që ka i pje krejtve. Ej, bukurosha! Ma vogla, kjo është Florimi, për të të njohë. Ti ja kilon amina? Jo Florimi. Ky Anili. Po ma nat bok, ka. Respekt, puna marë ju koftë. Kemi mi bo edhe vijet, mirë po ajo kompania më tha natën se shumë qarkullim po ka. Këto pi lym, baca qerej, baca Metush, mërgimtar Zvicër Kushia ka thënë ko më të qunë polici, pse ti pi lyn, se ai çdo vit i ka ly. E pyeta kur vjen për mi ly, tha mas 10 ditë, a tha shkryet për vjetori baca Metush. Vonë je baca Metush, të përshëndesim. Sot 23 marsi, nesër 24 marsi japin gjak në krushe. Krushe dhuron gjak për liri. Edhe me 26 të shënohet për vjetori. Presim sot vijet e bardha me bot asfaltit, pasi këndej shkohet në kompleks memorial me 26-in. Betorina këtu jo me hudh. Pa që u pastrue, mos hudhni mo. Se i ka merë i qisëm. Edhe këto duhet me li me ngjyrë guri. O, mos hudhni mo. Më sa dalë mirë mëngjes. A, Shka pagujte? 45 euro valla. Shka? Uj, uj pjesë. 45 euro. Sa zota po nimi 45 euro. Që? Po ku t'vjen vera 100 pas ka më ta mri. Stani para lokalit që shpim i kanë hudh. Në sa lëshohen në zonë se të deston. 945? Ko mjerujt me telefon. Mirë mëngjes. Ta shohim tash a guxojnë sot. Kejt Facebook i qes. Tash derisa ti mësojmë edhe nxënësit që mos me hudh. Po ju kom fol, ha? Që? Ej, marre letrën, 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 letrën. Marre letrën mirë. Letrën! Ha, ke dalë në Facebook. Iq më sik. Ah. Erdhëm te Lulishtja Valbona te Voler Hoti me marrë do qereq për mi ly pemt atje. Voleri e ka bo gjenet me, a pra po hudhin betorina, a? Po bre, shumë Poshtër janë bre. A prej makinve, a? Çdo ditë do të ka një kovë, dy kova do të Prej makinve. Prej makinve. I zoti i vroft, a Gjermon bre më të nura met për zgjallje e Zvicranit. Veç tabelet ja kish marrë edhe. E te Voleri gjeni çka i përket poshtëve për shtëpia të gjitha lulet i keni këtu e pemë dekorative edhe që shpe rregullon. Qeresh nuk i Voler, a? Jo. Me shu të mirë salli. Mi erdha në krushet vogël të veterani, që një javë ditë s'po del rënd me rregullu gumën. Treje ma qiti. Treje ma qiti edhe nuk mor pare. Plus asaj dha donacion për fond. Krushet vogël vetëm duke pastru para përvjetorit, ah, Prizren për po komune fort je bre. Oh, kemi met me ra vetë krusha 21 milion krushës nuk i dalin. Do është edhe krusha madhe me Prizren me qenë. Kjo po pastrohet mirë, siç pe shikoni, po bohet pastër akull që tash na erdh edhe Avni Dina, poshtë pi krastit pishet, për punë me mujtë mi lymi edhe këto, mu dok ma bukur. Ah, marakli e Avnia! Edhe maqina është në porë, tu. Ehe, po. Po. Jo i marrë borë, ti më së më kalzu mua, është pas teke, pa për... Mëse mëso ekspertin e kësaj pune. Koha kur lëshohen prej shkollës, kanë ardhë mi marrë familjarë, si ja vijet e bardha këtu veç janë fshi. Këmsorëve, nxënësit ku kalojnë. Veç këshyne, op, që, jo, me rreziku pak, edhe ato mbulon. Jo, po, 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 edhe vetë për shasë. Pritë e gjemë, bre. Qarë ditë unë nimoj me të zërë. Mi zbrit në Vorreza, në kompleks memorial, ku më 26 e shënojnë përvjetorin, nesër dhurohet gjak në qendrën e kulturës, qendrën e mjekësisë familjare Fahredin Hoti. Tjetër vazhdon puna, Gjema është duke i krastit pemt. Që sa bukur janë bohnena, i ka krastit Gjema krejt. I kemi ly. Rrim s'ka prej orës 10 mëngjes. Rrethin e kem kry, është zbukuru. Edhe këtë pjesën kënej ku po rrim plesht. Që këtu qysh është pastru, plesht, respekte për shëndetje, rrinë, bojnë, muhabet, knaqen. Adnan, ku e ki shokun Blerim, hej? O Adnan, Blerimi ku? Ja, ja, se s'ka qef Blerimi. E, zoti, inshallah, mon, koha nuk bjen shi. Tash pe pastrojmë këtë pjesën, asfaltin duhet. Që kënej na vinë njerëzit për përvjetor. Që shkon këtu. E, tash na ka dalë edhe bashkimi, i cili o një punëtor mjaft i madh. Edhe ky është vllai i dëshmorit Halim Hoti, i ron dëshmorit parë në vitet 90-ta demonstrata me Ukshin Hotin. E, qështu. Që bashkimi veç i ka hinë kësaj pjesës thas, që sa bukur. E, ty të lumë, e të më këj lytëm. Po, do që e qëtu vorrej të duna. Ja, edhe, edhe burimi, ah, ku je burim? Ah, Donati, ej, 5 orë, ej. Si në Gjermani do një mi bo 12 orë. Bravo për burim. Ty të lumë. Nuk kanë kulturë gjinja, për me bo vendin po që duhet me bo. Bravo, burim. Kallakëll e paske bo, ah, ty. Kultura në pyetje, qa është të burim, bre? Ma vonë e përpunoj komplet videon e ditës sotit. Uh, ha, edhe e qes, e, qes, e qes në internet tani, në Youtube.